Çfarë është arritur? Ka akoma shumë për të bërë. Por vetëm së bashku do t'ja dalim t'i bashkojmë kokat, zemrat, punën për një të armë më të mirë, të kontribuojmë për një Kosovë dhe një Shqiptari më të fortë, më të qetë demokratike, për një paqe në Ballkan, në Evropë dhe në planet. E në fund të fundit është për të gjithë të mirën e të neve, sepse vetëm me paqe arrijmë të gjërat. Pra të testojmë botës se na shqiptarët dimë dhe ja dalim. Faleminderit shumë. Ju lutem, dëshiroj që mikrofonin të hyjë mikrofon tjetër prezencë dhe të juja. Thank you, Tiza. Dhe nëse dëshiron dikush përshëndetje.